Rita komi bashku e sënderuar me A2 sot. Ky është edicioni informativ i orës 14, ja cilat janë zhvillimet më të rëndësishme deri në këto momente. Opozita akuzon kryebashkiakun e Vorës Kajmaku se ka falsifikuar formularin e dekriminalizimit. Qëllim Gjata deklaron se gjithçka është bërë me bekimin e kryeministrit Rama. Alianca Kosova e Re dhe Nisma Socialdemokrate do të garojnë bashkë në zgjedhjet e parakoshme. Liderët e partive e zyrtarizuan të premten në aleancën e cila do të ketë Fatmir Limajn si kandidat për kryeministër. Zjarret në Amazon përbëjnë një krizë ndërkombëtare sipas presidentit francez Emmanuel Macron. Shtëpia jon po digjet thot ai, por lideri brazilian Bolsonaro e akuzon se po shfrytëzon çështjen për qëllime politike. Panisur ende kampionati i fillojnë televizim Pankina, trajneri luftëtarit Klevis Dalipi ka dhënë dorëheqjen për para ndeshjes së parë të sezonit. Ndalemi tani më gjithësisht tek zhvillimet kryesore të ditës. Partia Demokratike akuzoi socialistët se në urdhrin e Edi Ramës po tentojnë të falsifikojnë formularin e dekriminalizimit të kryetarit të Bashkisë së Vorës Agim Kajmaku. Sekretari për çështjet ligjore Çlirim Gjata tha se Kajmaku ka probleme me drejtsinë greke dhe duhet të japë menjëherë dorëheqjen. Partia Demokratike pretendon se socialistët po thellojnë shkeljen ligjore për të mbrojtur kryebashkiakun e Vorës Agim Kajmaku, sipas demokratëve i dënuar dhe dëbuar në Greqi. Sekretari për çështjet ligjore Çlirim Gjata deklaroi se nën urdhrin e kryeministrit Edi Rama po tentohet falsifikimi formularit të dekriminalizimit të Kajmakut. Edi Rama po përpiqet të blejë kohë për kriminalin tjetër që është zhvulluar në këtë bashki. Këtë herë duke falsifikuar dokumentet shtetërore të dekriminalizimit, siç është formulari. Pyetja drejtuar Edi Ramës, Belinda Ballukut, Agim Kajmakut, Arta Markut është shumë e thjeshtë dhe e drejtë për drejtë. A është dënuar? A është dëbuar? A është arrestuar dhe a shpallur në kërkim ndonjëherë në Greqi për vepra penale të rënda? Dhe a ka fshehur këtë fakt në formularin e dekriminalizimit Agim Kajmaku? Gjata insistoi duke sfiduar nominalisht Kajmakun, të cilin e ftoi ti përgjigjej disa pyetjeve. A është arrestuar ndonjëherë në Greqi Agim Kajmaku alias Jorgo Toto? A ka çështje të hapur penale për falësuesi Edi Ramës dhe Belinda Ballukut në Greqi? Vet Kajmaku këtyre pyetjeve ju përgjigj publikisht më herët dhe i rikonfirmoi edhe në komunikimin për A2 CNN, kur tha se nuk ka qenë asnjëherë i dënuar në shtetin grek dhe pranoi se kishte ndërruar emrin e mbiemrin, sikurse deklarohet edhe në formularin e dekriminalizimit. Në ditën europiane të kujtimit të viktimave të stalinizmit dhe nazizmit, presidenti Meta thekson se disidenca shqiptare meritojnë jo vetëm të kujtohet, të shkruhet e të plotësohet, por edhe të nderohet me të gjithë respektin që meriton. Reagimin në mediat sociale kreu i shtetit e shoqëroi dhe me dy fotografi realizuar gjatë vizitave në kampin e Tepelenës dhe në burgun e Spaçit. Përballja serioze me të kaluarën, trajtimi i saj me transparencë, drejtësi, uniteti shoqëror, paqja dhe mirëkuptimi social do të na ndihmojnë jo vetëm për të mos harruar tragjeditë të shkuarës, pohon Meta, por edhe për të çliruar nga makti i rikthimit të çdo forme diktature apo tendencë despotike të qeverisjes, përfundon presidenti i Republikës. Një zjarr masiv ka përfshirë plazhin e Shëngjinit ku disa hektar pisha janë shkrumbuar tërësisht. Zjarri ka rënë në vendin e quajtur Lugu i Lemës, ndërsa forcat e zjarrfikse kanë ndërhyrë përgjatë gjithë natës duke u përpjekur të izolojnë sa më tepër përhapjen e flakëve, pasi mbërritja në vendin ku ka rënë zjarri është e pamundur për shkak të terrenit të thyer. Kësësoj zjarrfikse dhe forcat e policisë kërkojnë ndërhyrje nga zjarri, ndërsa era vijon të përhap flakët. Ndërkohë, zjarre të tjera kanë rënë edhe në Tepelen dhe po punohet për shuarjen e tyre. Presidenti Ilir Meta reagoi për situatën e krijuar nga përhapja masive e zjarreve në qarqet Gjirokastër dhe Lezhë. Meta inkurajon personelin e forcave të armatosura dhe të Ministrisë së Brendshme, njësitë e emergjencave civile, si dhe drejtuesit e pushtetit vendor në këto qarqe për marrjen e menjëhershme të gjitha masave efektive të emergjencës. Kreu i shtetit i bëri thirrje dhe nxiti institucionalisht autoritetet qendrore dhe vendore për koordinimin e kohë
me qëllim përballimin me efektivitet të situatës për eliminimin e rrezikut për jetën e qytetarëve, thuhet në njoftimin e shpërndar nga presidenca. Zjarret në Amazon përbën një krizë ndërkombëtare sipas presidentit francez Emmanuel Macron, shtëpia jon po digjet, thot ai. Por lideri brazilian Bolsonaro e akuzon se po shfrytëzon çështjen për qëllime politike. Shtëpia jon po digjet. Paralajmërimi vjen nga presidenti francez Emmanuel Macron, i cili tha se numri rekord i zjarreve në pyllin e Amazonës përbën një krizë ndërkombëtare. Kreu i Elizes kërkoj që çështja të jetë në kryet e agendës së samitit të G7-s që nis këtë javë. Shtëpia jon po digjet, pyet Amazonës, mushkrit që prodhon 20% të oksigjenit të planetit ton, janë mes flagëve. Është një krizë ndërkombëtare. Antar të samitit të G7-s, le ta kemi prioritet këtë emergjencë. Por presidenti brazilian Jair Bolsonaro u përgjigj duke akuzuar Macron se po shfrytëzonte çështjen për qëllime politike. Sipas këtij thirrjet për të diskutuar mbi zjarret në samitin ku Brazili nuk merr pjesë, kthej në kujtesë mendësinë e gabuar kolonizuese. Sugjerimi i presidentit francez që çështja e Amazonës të diskutohet në samitin e G7-s pa pjesëmarrjen e vendeve të rajonit kujton mendësinë e gabuar kolonizuese, e cila nuk i përket shekullit të 21. Pyjet e Amazonës janë një magazin jetësore e karbonit e cila ngadalëson në ritmin e ngrojes globale. Të dhënat satelitore të publikuara nga Instituti Kombëtar për Kërkimin Hapësinor treguan një rritje prej 85% të zjarreve rreth Brazilit këtë vit, shumica atyre në rajonin e Amazonës. Ambientalistët fajsojnë qeverinë e Bolsonaros, e cila sipas tyre ka inkurajuar fermerët të pastrojnë tokën, por vetë presidenti brazilian këmbgul se zjarrin e kishin nisur organizatat jo qeveritare, edhe pse nuk ka prova që ta vërtetoj këtë. Në komentet e bëra të njëjtën ai pranoi se fermerët mund të jenë të përfshirë në zjarrvënie. Imazhet satelitore që tregojnë shumicën e pyjeve të mbuluara nga tymi kanë shokuar brazilianët dhe i kanë dhënë nismë lëvizjes lutuni për Amazonën në rrjetet sociale. Djegja e pyjeve të Amazonës dhe Siberisë ndikon në terma fatgjat klimën e globit. Përveç shkatërimit të qindra hektarëve pyje, impakti negativ është i lartë edhe në kushtet klimatike. Zjarret në pyjet e Amazonës kanë arritur nivele të rrezikshme në prag alarmit global. Përveç shkatërimit të mushkërive të tokës, grimcat e oksidit të karbonit e emetuara nga zjarret po përhapen drejt hemisferës jugore. Fotografuar nga satelitët e NASA-s, qielli është nxirr në shumë zona jugore të globit. Një efekt shumë negativ janë grimcat e karbonit në ajër, të cilat jetojnë gjatë duke rrezikuar seriozisht shëndetin publik. Ndërkohë që vijon ndjegja në pyjet e Amazonës, zjarret kanë përfshirë edhe Siberinë, pasi kjo verë ka krijuar kushtet ideale për zjarret në pyje. Zjarret e këtyre ditëve janë shumë të fuqishme. Tymi dhe hiri prej tyre po prapet me shpejtësi në zona të banuara, por ndikimi i zjarreve të Siberisë po shtrihet deri në rrethin arktik. Tymi dhe grimcat e oksidit të karbonit janë të dukshme për satelitët e NASA-s që fotografojnë rrethin polar. Zjarret jo vetëm po dëmtojnë pyjet dhe jetën e gjallë në Siberi, por afërsia me Arktikun ka bërë që copëza të zeza karboni të bien mbi akujt e Arktikut, duke diktuar një shkrirje më të shpejt të tyre. Stuhi vdekje prurse në Poloni, rrufet e fuqishme që goditën malet Tatra shkaktuan viktimat plagosur mes turistëve që gjendeshin atje. Të paktën 4 persona humbën jetën dhe mbi 100 të tjerë u plagosën si pasojë rrufeve që goditën Polonin gjatë një stuhie të fortë. Një person i 5 humbi jetën në Slovakinë fqinje. Incidenti më i rëndë ndodhi në një prej majave më të famshme të maleve Tatra, atë të Gjevont, ku edhe ra rrufeja më e fuqishme. Stuja zuri në befasi turistët e shumtë që ngjitën majën me motë të mirë. Raportime për viktima pati në zonat të ndryshme të maleve, e të paktën 4 helikopteru dërguan atje. Po i transportojmë viktima drejt pistës së Zakopanit, ku presin helikopterët e tjerë, për t'i dërguar pacientët në spital. Operacioni i shpëtimit u zhvillua në kushte ekstremisht të vështira, me sreshjeve dhe erave të forta. Kryebashkiaku Lezeg Dorula e shpalli të premten ditëzije kombëtare. Alianca Kosova e Re dhe Nisma Socialdemokrate do të garojnë bashkë në zgjedhjet e parakoshme. Liderët e partive zyrtarizuan të premten aliancën, e cila do të ketë Fatmir Limajn si kandidat për kryeministër. Partitë politike në Kosovë nuk po humbin kohë për ngjizjen e aliancave të reja pas shpërndarjes së parlamentit.
Nisma Socialdemokrate dhe Alianca Kosova e Re zyrtarizuan të premten koalicionin para zgjedhor në një konferencë të përbashkët të kreut të AKR-s Bexhet Pacolli dhe lideri të Nismës Fatmir Limaj u tha se Limaj do të jetë kandidati i koalicionit për kryeministër. AKR-ja dhe Nisma do të jenë në koalicion para zgjedhor, do të garojnë me një listë të përbashkët. Lista do të ketë kandidatin e vetë për kryeministër. Gjatë ditëve të fundit u përvjua mundësia e një koalicioni të gjerë mes AKR-s, Nismës dhe atit të ngjizur ditë më parë, AKS, Ramush Haradinaj dhe Parti Social-Demokrate të drejtuar nga Shpenda Ahmeti, por Lima i tha se dy partit do të shkojnë të vetme në zgjedhje, edhe pse nuk i mbylli dyert për forcat të tjera politike. Lajmi mirë për zhvillimet politike në vend, një lajmë që të regon që me këtë vendim që ne sot kemi marrë dy partitë tona politike për të ndërtuar një bosht politik, rrëdhë se si të presim bashkohen edhe grupe tjera politike. Më 22 gusht deputetët votuan për shpërndarjen e legjislaturës së 6 të kuvendit të Kosovës, duke e cuar vendin në zgjedhjet të parakoshme parlamentare. Pas shpërndarjes së parlamentit, presidenti Hashim tha që njoftoi se shumë shpejt do të caktoj datën e zgjedhjeve. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev thotë se nuk është i përfshirë në skandalet korruptive që prekën prokurorinë speciale. Duke komentuar arrestimin e Janevës, ai thotë se kushdo që shkel ligjin do të mbajë përgjegjësi. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev përjashton çdo përfshirje të mundshme të tij apo të politikanëve të tjerë në skandalet korruptive që goditën sistemin gjyqësor të vendit. Ai nuk i friksohet para lajmërimeve për publikimin e përgjimeve të reja, madje kërkoi që nëse ka një gjë e tillë të bëhet sa më parë. Nëse ka dëshmi le të publikohen për këdo, së pari për mua e pastaj edhe për të tjerët, le të publikohen çdo kund. Këto e meritojnë qytetarët. Nëse janë për Zoran Zaevin, me një herë ti publikojnë. Zaev mohon të ketë biseduar me të përfshirët në rastin Reket, ndërsa komenton dhe arrestimin e prokurorës speciale Katica Janeva, e cila akuzohet se përfitoi 1.5 milion euro nga një biznesmen në këmbim të masave lehtësuese në një proces gjyqësor. Se predizvik isto vremeno? Kushdo që ka shkelur ligjin duhet të mbajë përgjegjësi. Jemi krenar që si ekzekutiv kemi siguruar kushtet për një gjyqësor të pavarur, funksional dhe rivendosjen e sundimit të ligjit. Lidhur me vendimin për pasardhësin e Janevës, se shefi i qeverisë së Shkupit kërkoi që të veprohet shumë shpejt dhe në përputhje me ligjet për prokurorinë speciale. Për këtë kërkoi konsensusin e të gjitha partive politike. Ndërkohë prokuroria e Shkupit vendosi masën e paraburgimit prej 30 ditëve për Janevën, e cila të njëjtën u lejua të merrte pjesë në varrimin e SM-s. Në më pak se 48 orë nga ndeshja e parë, kampionati i klubit luftëtarit ka marrë një tjetër goditje teksa trajneri Clevis Dalipi është larguar nga drejtimi i skuadrës. Shkak mësohet janë bërë kushtet e kontratës, shkak kanë sjellë mbylljen e bashkëpunimit mes palëve. Diçka e pazakont kjo, në një kohë kur trajneri Dalipi mori drejtimin e bluzimve vetëm një muaj më parë. Në krye të stolit të luftëtarit do t'ulet përkohësisht drejtori sportiv Klodian Duro, i cili do të drejtojë skuadrën duke nisur nga sfida përballë Tiranës. Pas takimit mes Kukësit dhe Skënderbeut, i cili do të hapë siparin e kategorisë superiore, kampionati do të vijojë me ndeshje të tjera ditën e shtunë. Vllaznia rikthehet pas një sezoni mungesë dhe do të presë në Loro Boriçi skuadrën e Laçit. Tirana e trajnerit Ardian Mema, e cila këtë sezon ka një fytyrë të re, kërkon të thotë fjalën e saj që në takimin e parë që luhet në kryeqytet përballë luftëtarit. Flamurtari dhe Skënderbeu, dy klubet me më shumë probleme dhe me më pak fazë përgatitore, do të përplasen sërish në stadiumin e Korçës. Takimi tjetër javës së parë do të jetë ai mes Teutës dhe Bylisit, skuadrës tjetër të ngjitur këtë vit në superiore, ndeshja e cila do të luhet në Niko Dovana të Durrësit në orën 19:00. Flamurtari nis kampionatin në Korçë në përballje ndaj Skënderbeut, vlonjatët vinë me ndryshime të mëdha në drejtim dhe përbërje, ndërsa edhe përgatitjet nisën me mjaft vonesë. Gjithsesi në Vlorë nuk mungon optimizmi pavarësisht vështirësive. Dy trikthyerit, portieri i Shpëtim Moçka dhe sulmuesi Ardit Hoxhaj, pavarësisht problemeve besojnë tek suksesi. Do synojmë të lozim sa më lishëm, të jalëm fushës e lojës, ne lozim pa presioni, presioni mbi ekipi kundështar, ne shpresojmë të dalim edhe me një pikë zë, të ishte keqë si fillim. Tani është e vërtet, ata kanë po thuaj se një muaj gjysmë, dy muaj që kanë filluar shërbimet janë më përpara nesh, po të luash kundra flamurtarit është gjithmonë e vështirë.
edhe besoj ata kanë vlerësuar maksimalisht ndeshjen. Edhe do synojmë të dalim me rezultat pozitiv që atje, nuk duhet të fshihemi mbas faktit që kemi vetëm 10 ditë shërbimi. Do bëjmë maksimumin, edhe nuk kemi presion për rezultat, por besoj se do dalim mirë. Divat e kinemas italiane mbërrin edhe në ekranin e kinemas verore në Tiranë, një muaj me filmat e viteve 50. Kjo është alternativa joshëse që ofron Instituti Italian i Kulturës këtë verë për ata që vizitojnë Tiranën apo qëndrojnë në kryeqytet. E njini Sofia Loren me mampon italiane, i mbani mend debutimet e saj të para, po ma gjinë e filmave bardhëzi, kur kinemaja italiane në vitet 50, joshte edhe producentët hollywoodian. Pikërisht këto filma, me divat si Claudia Cardinale dhe Sofia Loren, janë rikthyer në Tiranë. 14 produksione filmike të përzgjedhur nga Instituti Italian i Kulturës kanë nisur të shfaqen çdo të hënë në mbrëmje të reja. Ka thuaj si një muaj që ne sjellim për të gjithë ata që vizitojnë apo qëndrojnë në Tiranë filma që kanë bërë epokë në kineman italiane dhe divat e këtyre produksioneve që shkuan deri në Hollywood. Janë filma të viteve 50, 60 dhe 70 që edhe unë veti kujtoj me nostalgji, disa prej tyre madje edhe po i zbuloj tani në projeksionet që shfaqim çdo të hënë. Dhe nuk mbaron këtu pasi ne kemi programuar që të jemi çdo të hënë të reja deri më 16 shtator. Malgarini thekson se këto filma vijnë edhe si një mesazh për vajzat e bukura dhe teknologjinë. Më mahnit se si këto diva dikur vajza të bukura punonin dhe dashuronin kineman pa teknologjinë apo rrjetet sociale. Këto filma vinë edhe si një mesazh për punën e realizuar me pasion. Ato ishin të bukura por punuan shumë, pa ndihmën e asnjë rrjeti social që të shkonin deri në Hollywood. Janë filma të jashtëzakonshëm dhe më vjen mirë që impakti ka qenë jashtëzakonshëm. Ne jemi shumë të lumtur që në këto takime të kulturës ka jo vetëm nostalgjik të këtyre filmave, por edhe të rinj. Këto produksione kinematografike transmetojnë çdo të hënë në mbrëmje të reja dhe takimi më i afërt është me Claudia Cardinale të hënë në mbrëmje. E kemi ardhur këtu në fund, përpara se të ndajemi, ju kujtoj edhe një herë titullin kryesor. Opozita akuzon kryebashkiakun e Vorës Kaj Maku se ka falsifikuar formularin e dekriminalizimit. Çlirim Gjaka deklaron se gjithçka është bërë me bekimin e kryeministrit Edi Rama. Alianca Kosova e Re dhe Nisma Socialdemokrate do të garojnë bashkë në zgjedhjet e paraqoshme. Liderët e partive zyrtarizuan të premten aleancën e cila do të ketë Fatmir Limajn si kandidat për kryeministër. Zjarret në Amazon përbëjnë një krizë ndërkombëtare, sipas presidentit francez Emmanuel Macron, shtëpia jon po digjet dot ai, por lideri brazilian Bolsonaro e akuzon se po shfrytëzon çështjen për qëllime politike. Panisur ende kampionati, fillojnë të lëvizin pankina, trajneri i luftëtarit Clevis Dalipi ka dhënë dorëheqjen përpara ndeshjes së parë të sezonit. Për zhvillimet më të fundit, si gjithnjëri ju kujtoj të na klikoni në faqen tonë zyrtare në internet adisjen.com, sikurse edhe të na vizitoni në rrjetet tona sociale. Bashkëndajemi këtu, shikim të këndshëm në vim. Mirupafshim. Unë jam Denisa Pasholli dhe ky është A2 Sot në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e A2 Sot, klikoni subscribe.